nderuar shikues, jemi këtu në sheshin Zahir Bajaziti, aty edhe ku do të mbahet koncerti qendror për festimin e ndrimit të motëve. Në këtë shesh ku do të organizohet koncerti i organizuar nga Komuna e Prishtinës, momentalisht nuk ka shumë njerëz, mbase edhe për shkak të temperaturave shumë të ulta të cilat janë duke mbizotruar sonte, por mbase më vonë gjithçka do të ndryshojë. Të shkojmë dhe të shohim se çfarë atmosfere po mbizotron në pjesën ku do të mbahet koncerti. Gjithë ditës në sheshin Nën Tereza dhe në sheshin Zahir Bajaziti kemi mundur ta shohim drejtoreshën e kulturës së komunës së Prishtinës, Saranda Bogujevsin, e cila edhe tani në orët e vona të natës është këtu në sheshin Zahir Bajaziti duke festuar në mes qytetarëve. Mirëmbrëma drejtoresh. Mirëmbrëma. Si po kalon sonte? Mirë, mirë shumë. Si po jesh kon organizimin? Mirë, natyrisht diet pak moti është i ftohtë, po ka pas qytetarë që kanë dalë, i kemi kemi edhe kafeterit e qytetit që janë pozicionuar këtu në sheshin Zahir Bajaziti, ka pas program gjatë gjithë ditës, mirë ka shku deri tash. Momentalisht nuk ka shumë njerëz të cilët kanë ardhur këtu. Mendoj të një të kosht dhe një traditë që kemi pas me festu branda me familje, këtë herë kemi dash pak me thyja traditë, me dalë familjet faktikisht së bashku me festu në shesh, kështu që shpesoj që do të mështjelen mirë dhe do dalin të festojnë së bashku. Të ata shqyrtoj këtë rast që t'ja uroj vitin e ri gjithë qytetarëve të Prishtinës, gjithashtu dhe të Kosovës. Shpresoj që do t'jetë një vit i mbarë, me shëndet mirë të gjithat mirët. Faleminderit shumë. Me ne ishte drejtoresha kulturës së komunës së Prishtinës, Saranda Bogujevsi, ndërsa ne do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu në sheshin Zahir Bajaziti deri në momentin e ndezjes së fishekzjarrëve. Shumica bizneseve në Prishtinë janë pajtuar që sot në natën e ndrimit të motëve të vendosin festën të tyre këtu në sheshin Zahir Bajaziti në mënyrë që të festojnë bashkë me qytetarët. Jemi tani në kanë festë të vendosur nga Marrë në Pap, dhe kanë nesh është të kakosi, në cilë dhe të kakas për atë mështetën që për vizotën sot në sheshin. Pa tonë të shkullit të kakuarit. Mirë, si për të të njërë për njërë në poshëm normal, mirë, po pak e ftoft, po përgjësi mirë është. A të fejtë që ma vonë në rritmën i... Po presë që ma vonë prej orës në tonë 90-90 gjysë që me posë që akullim ma shumë edhe ma mërvenja që këmë po ma mirë. Shpesëm që dhe ma mirë sonë të edhe rritmën i të mirë. Falderin që shumë shumë. Prej këndëve të para të cilat janë vendosur në sheshin Zahir Bajaziti, Chocolate Corner Leonidas, Fjolla, sa është gabim? Mirë është. A dhe Fjolla, si po kalon një sonte? Mirë, shumë mirë sonte, di qka është, ka fillu njerës të martë, ka fillu më ndreqë atmosfera, është më prisë. A keni pritë që do tjetë më mirë, apo? Po, kena pritë më mirë, po halo fillimin e erë, po prisëm në është ta ma po më njerës. Shumë mirë është njerë, po mundet edhe ma mirë. Pasë temperaturat e ullëta kanë dikuar që... Po, shumë, se shumë ftoftë, se kom pritë që kom e qenë qëka shtoftë, veç... Shpresojmë që njerës, ashtu, kanë me anash kalim të shtoftë në morë. Atë e rrinë me vitiri edhe kalim në samë mirë sonte. Hajnë deri që umurime dhe juve. Jemi këtu me njërin dorë organizatë.
organizatorët e projektit Verë Ndihmën, projekt ky i cili ka sjell i pari atmosferën festive në kryeqytet. Është ky Ismail Tasholli i cili edhe sonte vazhdon të qëndrojë në shesh. Ismail, si jeni duke kaluar sonte? Shumë mirë, jemi të prish shtetarët që të mbledhen këtu pas orës 12, pasi që të gjithë janë në ambientet familjare, po gjatë ditës ka qenë shumë mirë, tani po presim që të bëhet edhe më mirë. Si është një këtë organizim të komunës së Prishtinës? Është një organizim më ndryshe se hera tjera, është një koncert gjigant? Ideja ka qenë shumë e mirë, pasi që kjo ndodhë gjitha qytetet ma evropiane, që viti ri pritet jashtë faktikisht, si do mos për i trive, do të thotë ideja e mirë, edhe realizimi nuk është i keq, po presim që çdo vit bëhet edhe më mirë. Megjithatë nuk ka shumë njerëz. Ndoshta pse është hera e parë, nuk janë të mësuar me këtë ide që ta presin jashtë, po e rëndësishme është që ka filluar. Toti që po më vizotron në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë ka ndikuar që dikush të mendoj edhe të sjellë drunjë këtu për të ngrohur të gjitha ata të cilët e frekuentojnë këtë pjesë të qytetit dhe duket që konkurenca për të marrë dru është kogja e madhe. Temperaturat aktualisht në Prishtinë janë duke shënuar minus 12 dhe disa prej kafeterive, disa prej lokaleve të cilat i kanë vendosur tezgat e tyre këtu në sheshin Zahir Pajaziti, tashmë i kanë braktisur edhe pse veç është fillimi i kësaj feste. Se sot brazër jeni ju, për qëka se tja i shatë, Nërsa tani jemi me njërin prej këngëtarëve të cilët kanë performuar në koncertin që është organizuar me rastin e ndrimit të moteve, Dren Abazi. Dren, si ke kaluar sot? Mirëmbrëma gjithë shikuesve të televizionit 21. Po sot më thon drejtën, edhe pse natë festive është shumë natë e ftohtë dhe është e pa imagjinueshme sa vështirë është me interpretu janë kushtet të jashtëzakonshme edhe për instrumente është temperaturë minus sa, minus 10, 11 sa është edhe më shumë. Po si do të qoftë mirë, e ka të vetën edhe kjo. Si e shenju këtë ide të pritjes së vitit të ri këtë organizim që ka bërë Komuna e Prishtinës? Besoj që është për të përkrahur si ide në çdo vend të botës, po në manifestime të tilla ku njerëz mujnë me prit, domethënë ju ofrohet një mundësi njerëzve të cilët thjesht kanë qef me prit vitin e ri jashtë në shesh me njerëz me një shishe birë në dorë ose ven ose çfarë të qoftë. Edhe kjo iniciativë vlen të përkrohet normalisht. Edhe pse shpresoj që do ketë njerëz sepse siç e thash, është temperatura janë kushtet jashtëzakonshme, është shoftë. Faleminderit shumë edhe urime vitin e ri. Faleminderit, gëzuar edhe juve, edhe gjithë shikuesve të televizionit sinë dhe gjithë shitore ku të qenë.
shtetarët e tjerë të Prishtinës ka dalur të festoj edhe njëra ndër aktorët tuaja të preferuara, Xhelane Godanci. Xhelane, si të duket sonte kjo organizim? Shumë mirë, unë kam dalë edhe pak më herët, më ndje kom shku kom najt pak në shpi, kom hunger pak dark, edhe dole ata është prap me vlaun, me djallin e vlaut edhe me kunatën. Si eshin ju këtë organizim, këtë mënyrë të pritjes së vitit të ri në Prishtinë? Po adin se unë edhe ashtu i urrej festat, se është cilë një farë nostalgjie, një farë... E kam mërzi ashtu më ullë në shpi edhe dhe me hajde po festojmë, duke si e imponume. E kjo kështu haroj se është nata vitit ri, po më duke si një farë neje e përnaqme që sjellë kënaqësimat madhe. Urime vitin e ri edhe faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve, televizionit 21 edhe gjithë popullit shqiptar kudo që jeni. Ndër ata të cilët kanë performuar sonte në natën festive këtu në sheshin Zahir Pajaziti është edhe grupi Oda, të cilët do ta tregojnë tash se si kanë kaluar. Ishte kënaqësi me marr pjesë në këtë fest. Ishte hera e parë që një kësi ndodhje bëhet në Prishtinë. Ndoshta do të kalojnë në një traditë, ndoshta dimna tjerë kanë me marr më pak ftoft. Mirë po, na su dorëzum. Mirë ke. Super, unë u knaqa, unë isha mësafir me grupin Oda, edhe u knaqa të bu muzikë me Dugin me Visarin, ftoft ke, po rock'n'rolli në kanë zi. Ata, si ke kalu të sante? Mirë, shumë, bashkë shokon mirë, edhe pse shumë ftoft, po muzika, muzika, ja, ja, s'ke, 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 po së kumë, ja, mirë, mirë u konë, po me nëjë, për qatë momente që kemë aty, kemë mirë, me pas gjatë ma shumë i shkonë shtirë, po. Mirë ke. Si është një këtë organizim të komunës të Prishtinës, një formë e re në Prishtinë festimit të vitit të ri? Po, shumë ideja e mirë, edhe pse si vjetë pak vonë e kanë inicu këto, s'ka pas kohë shumë mu reklamu edhe i kanë zonë pa pregatit bura pak, shtë që po shpesoj vitin arshëm ka me konë ma mirë. Organizimi është i mirë, ndoshta pak i teprum për një ngjarje për herën e parë, ndoshta kam ujtë me konë pak ma e vogël, pak ma e afrume, që i njerëzit me konë pak ma afer binës e tjerë, mirë po sa do kudoj hera e parë, ndoshta për vite tjera ka me qenë ma mirë. Ja, shpresoj që bëhet traditë, me rock'n'roll, me kalu natën e vitit ri me muzikë. Si jeni duke kaluar sonte në natën e ndrimit të motëve në Prishtinë, në kryeqytet? Përshëndetje gjithëve, me nipin e me shoqënie, me vllaznie, me ke kemi ndonë me festu bashkë me gjithë qytetarët. Atmosfera pak shumë e dobët për shkak këngëtarëve, edhe na shtatë motë, po mirë. Ju urojmë suksese, lumturi, dashuri, edhe pare na shtatë më shumë. Qish po kalon ti? Ha? Si e të kalu ti këtu? Jënë të kalu shumë mirë, faleminderit të gjithë se kam po këtë koncert, edhe kam qenë me pasë dhe në vitet tjera shumë festa, shumë gjënat mira. Faleminderit shumë, ju si po kaloni? Shumë mirë, u knaqëm, valla. Vish muzika pa ke keqe, po u knaqëm apet. Me ty, s'pari një ane,
Sigurisht që sonte duhet ruhet edhe rendi dhe qetësia, dhe për këtë kush kujdeset më mirë se policia e Kosovës. Pranë meje është Baki Kelani, i cili do të na informojë me gjendjen e sigurisë sonte. Baki, a kemi pasur sonte ndonjë rast, ndonjë incident apo? Fatmirësisht, deri në këtë moment kur ne po raportojmë para juve, nuk kemi asnjë incident të vetëm që të ketë ndodhur në Kosovë, apo në të gjitha territoritë rajonale policore. Ne jemi në kontakte të vazhdueshme, po marrim informacione mbi gjendjen e sigurisë në të gjitha rajonet. Fatmirësisht, siç e thash, nuk është raportuar pas asnjë incident që ndërlidhet me natën e festës së fundvitit. Ne si policia e Kosovës do të vazhdojmë të jemi prezant. Plani ynë policore parashef prezencën e policisë para ndryrimit të motmotëve, gjatë ndryrimit të motmotëve, por edhe në ditëve në vijim, sepse presim që ditë tjera që janë si pjesë e festës së vitit të ri të kalojnë të qetë. Ne po apelojmë vazhdimisht tek gjithë qytetarët që të vazhdojmë të festojmë në mënyrë të drejtë, të mos përdorim mjete të kundërligjshme, sepse përdorimi i mjeteve të kundërligjshme mund të na shpijë edhe deri te ndonjë incident i mundshëm. Po ashtu po vazhdojmë të apelojmë edhe tek gjithë prindrit që të kenë një kujdes tek fëmijët e tyre, të mos përdorin mjete pirotehnike, është fjala për fëmijët e moshës së mitur, sepse nga mos përdorimi adekuat i tyre po mund vinë edhe deri tek incidentet e mundshme. Dash zoti të kaloj pa asnjë incident dhe një herë të festojmë në natë të qetë. Kështu që edhe unë shfrytëzoj rastin të uroj gjithë qytetarëve festën e vitit të ri, duke të dëshuruar shëndet në mbarësinë e jetës. Me kryetarin e komunës së Prishtinës, zotri Sven Dalmeti, i cili është fajtori kryesor i gjithë këtij organizimi. Mirëmbrëma dhe urime së pari i vitit të ri. Mirëmbrëma dhe urime gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës vitin e ri 2015. Keni sjellë një frymë të re festive në kryeqytet. Po jemi munduar që të fillojmë një traditë sikurse të gjitha kryeqytetet e mëan botë që ta festojmë së bashku në shesh vitin e ri. Sot ishte temperaturë jashtëzakonisht minimale, por prapse prap filluan njerëz dhe u bashkangjetën këtu në shesh dhe tash kemi muzikë edhe një orë që të dëvremi. Çka ju urojnë qytetarëve të Prishtinës për vitin 2015? Po viti 2015 le të jetë shumë më i mirë se sa viti 2014. Ju shpresoj për ndryshime, po po ashtu shpresoj që secili qytetar në familjen e vet të ketë mjaftueshëm ushqim dhe të jetë i sigurt në këtë Kosovë, që është botë tash vështirë, kështu që ju uroj gjithat mirat krejt bashkëqytetarëve të mirë të Republikës.